Gjinkalla dhe Bleta, përalla e Elidës. Një ditë vere, një gjinkall kishte qëndruar në degën e një bliri dhe po këndonte. Mbas pak, erdhi një blet e cila filloi të thith lëngun e ëmbël të luleve të blirit. Mirë se erdhe, blet e dashur, i tha gjinkalla. Dua të bisedoj me ty? Ndonjëherë tjetër se tani kam punë, ja ktheu bleta. Fol se të dëgjoj, i tha bleta duke vazhduar të thithte lëngun e ëmbël të luleve të blirit. Kam vendosur të ndërtoj një fole të bukur. Ushqimin e dimrit do ta grumbulloj që tani. Do të shtroj gosti për natë dhe do të ftoj gjithë miqtë e shokët. Do të bëj dhe rroba të bukura, kur të më shohin të tjerët të më kenë zili. Gjinkalla fliste, ndërsa bleta vazhdonte punën e saj dobiprurse. Thithte lëngun e ëmbël të luleve, të blirit që i duaj për të gatuar mjaltin. Gëzohem, i tha bleta kur po largohej. Por nuk më besohet se do të bësh ndonjë gjë nga këto. Sepse me fjalë dhe pa punë nuk bëhet asgjë.